Bebe Rexha ndan poza atraktive me shoqen e saj. Chloe Angelides, shkëlqejnë në të zeza. Artistja shqiptare me famë ndërkombëtare, Bebe Rexha, ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve të saj në Instagram me disa fotografi të reja të publikuara këtë javë, ku shfaqet përkrah mikeshës së saj të ngushtë dhe bashkëpunëtores muzikore, Chloe Angelides. Të veshura tërësisht me veshje të zeza, me syze dielli dhe qëndrim plot vetëbesim, dy artistet kanë pozuar përpara një veture luksoze në diellin kalifornian me një energji që rrezaton stil dhe sharm. Bebe, me flokët e saj të lëshuara bjonde, dhe Chloe me një look më të thjeshtë por po aq tërheqës, kanë sjellë një atmosferë që përzien feminitetin modern me fuqinë e miqësisë mes dy grave kreative. Në përshkrimin e fotografive, Bebe nuk ka shkruar shumë, por vetë imazhet flasin mjaft. Mesazhi i saj duket i qartë. Femra të suksesshme, të sigurta në vetvete dhe të pandara në rrugëtimin e tyre artistik. Kujtojmë se Chloe Angelides është një emër i njohur në prapaskenën e industrisë muzikore. Ajo ka bashkëpunuar me emra si Selena Gomez, Jason Derulo dhe Nick Jonas, përfshirë edhe me vetë Beben në projekte të mëparshme. Miqësia e tyre është ndërtuar jo vetëm mbi baza personale, por edhe mbi përvojën e përbashkët në industrinë e muzikës. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.